Autoritetet kosovare vijojnë të mbajnë një qëndrim të fortë kundër procesit gjyqësor që po zhvillohet ndaj ish-drejtuesve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, duke e konsideruar atë të padrejtë dhe të motivuar politikisht. Ministri i Punëve të Jashtme, Glauk Konjufca, deklaroi se ky gjykim nuk i pasqyron të vërtetën historike të luftës në Kosovë, por sipas tij përpiqet ta deformojë atë. Ai theksoi se lufta e UÇK-së ka qenë një përpjekje legjitime për liri dhe mbijetesë dhe jo ndërmarrje kriminale siç pretendohet nga aktakuzat. Sipas Konjufcës, i gjithë shteti dhe shoqëria kosovare qëndrojnë pas kësaj bindjeje, duke mbrojtur narrativën se UÇK-ja ishte ushtri e krijuar nga populli për çlirimin e vendit. Ai u shpreh optimist se në fund të procesit gjyqësor do të dalë në pah e vërteta dhe ish-krerët do të rikthehen pranë familjeve të tyre. Kritikën tonë gjithmonë për këtë gjykatë që ishte gjykatë njëetnike, gjykatë e cila fokusin e kishte padrejtësisht në Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës. E unë jam këtu për të konfirmuar edhe një herë që lufta jonë, lufta e popullit të Kosovës, ishte luftë e drejtë, ka qenë luftë e pastër, ka qenë luftë mbrojtëse, nuk ka qenë qëllimi i kësaj lufte sulmi i asnjë populli tjetër. Targeti i vetëm i uniformave të UÇK-së ishte policia dhe ushtria sërbe, njerëzit e uniformuar okupatorë që bënë gjenocidin në Kosovë, që vranë fëmijë, që vranë gra dhe që vranë pleq, e që i mbytën mbi 12.000 qytetarë të Republikës sonë. Kundër këtyre njerëzve ishte e drejtuar lufta e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Dhe këtë të vërtetë nuk ka asnjë institucion, këtë të vërtetë nuk mund ta ndryshojë asnjë gjykatë. E çka po përpiqet të ndodhë brenda kësaj gjykate është shtrembërimi i historisë, sepse edhe baza mbi të cilën u ndërtua kjo gjykatë, që është raporti i Dick Martit, doli një raport i gënjeshtërt me plot të pavërteta për trafikim të organeve nga ana e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe mbi këtë bazë u ndërtua kjo gjykatë.